Partia opozitare LSDM ka ngritur kallëzim penal ndaj ministrit të shëndetësisë Sasho Klekovskit, drejtoreshës së Institutit të Shëndetit Publik Maria Andonovska, drejtorit të Inspektoratit Shtetëror Sanitar dhe Shëndetësor Kiril Lazovit, si dhe drejtorit të Qendrës për Shëndet Publik Tetov Shpend Ahmetit. Nga LSDM-ja pretendojnë se ekzistojnë dyshime të bazuara se gjatë periudhës nga qershori i vitit 2026 e deri më sot, institucionet kompetente nuk kanë ndërmarrë masa të duhura për mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve dhe për parandalimin e pasojave nga ndoqja e ujit. Pomi në povek je odeden mesec, ceo grad gostivar beshe zatrujen sa zagadena vodë. Ka kaluar më shumë se një muaj gjithë qyteti i Gostivarit u elmua nga uji i ndotur. Rreth 5.000 qytetarë përfunduan në spital. Katastrofë shëndetësore dhe kolaps total institucioneve. Përgjegjësi nga pushtetit dhe institucionet shëndetësore deri më tani nuk ka nga askush, ndërsa në Gostivar ende nuk ka ujë të pastër. Reagimet e institucioneve kompetente kanë qenë të vonuara dhe qytetarët për javë të tëra kanë përdorur ujë që më vonë u lidh me shfaqjen e problemeve shëndetësore. Ky problem në Gostivar nuk është i sotëm, por është pasojë e neglizhencës disa dekadëshe të pushteteve lokale, thonë nga VMRO DPMN, duke shtuar se Filipçe dhe LSDM-ja duhej ta zgjidhnin problemin me ujin e jo ta politizonin. Javното обвинителство treba да го истражи молко на Filipçe и властта. Prokuroria publike duhet të hetojë heshtjen e Filipçes dhe pushtetit të LSDM-s, i cili ka lejuar që banorët e Gostivarit të elmohen me vite, pa e ditur më pas se nga se shkaktojnë smundjet. LSDM-ja sa paku që mund të bëjë është të kërkojnë falje dhe të dhurojnë ndonjë pako me ujë për banorët. Banorët e Gostivarit tashmë, prej më shumë se 4 javësh janë pa ujë të sigurt për pije, pasi në rrjetin e ujësjellësit të qytetit u zbuluan baktere që shkaktuan probleme shëndetësore të mira qytetarëve. Rezultatet përfundimtare të analizave të ujit, të cilat sipas paralajmërimeve pritet të publikohen deri më 20 gusht.